Ja po nuk e di, ajo është trend 400.000 apo diu. 400 për gjithë. Filluan në vizin autobusët vinjës Korçë Tiranë, që jemi në shveçatat me fjallën të qartu të Korçë. Kemi filluan me kapacitet shumë të ullit, kemi filluan orën e qenë ora 4:20, dhe i në orën 11. Pas për osin dhe pasaj të mërë, shveçata e autobusët të Tiranë, që të vinjën va Tiranë, dhe i në orën 5 bazite. Së mili viriz në falë vizin falë me 6.000 lek. E curia do të dëshikohet në vazhdimësi, dhe do veprojmë pastaj. Në qovë se nuk do ketë fluks pasajgjerës, me pakën me 70%, do të mbyllim pastaj, do të kërkojmë kushtet tona pastaj, të shikojmë pastaj. Se dërta shi, sot si e, për moment, sot se që janë njësur autobusët me nga 2-3 veta, ne nuk në delas për shoferat të paguajmë, jo shpenzimet pastaj nafte të tira të gjerat. Të shi edhe njërzit nuk kanë të ardhra shumë të shi, edhe informimi nuk është bërë të mamë, është bërë në përmedje, po dhe nuk e kanë dëgjuar të rënjëzit. Pjesën e televizorit në shtetërore. Shikojmë ditët në vazhdim, si të përvazhdojë e turia. Në moment në vjo në punën është... Do vazhdojmë regullisht, do më thënë që nga ora 4 e mëngjesit, deri në orën 5 në vazhdite. Neve për kushtet që kërkuam për të filluar punën, basë 3 muaj 20 ditë, po dalim në punë. Por me kushtet që kanë vënë ata, neve dalim më keshës kur nuk punonim. Pse? 70% nga rkesë. Nafta nuk është, në të nuk është ullur, asë një e shumë. Ndima nga shtetin nuk kemi, rritë e bilet është në ishim për ulljen e naftës dhe mos ngritin e biletës. Këta rritin e naftës, ashtë ulljen e naftës nuk e benë për çmimet e biletës nuk u intereso fare. Për çmimi biletës sot? Jo, asë një, ne këta kemi 150, në të 150, 150 për adecit, si që ka qenë. Edhe nuk kemi rritur asë një centin. Të si në po presim, edhe kjo është një provë. Kushtet i kemi vënë ministres transportit, i kemi dërguar dhe i kemi argumentuar. Në rase muan vë 70% nga rkes, pjesën tjetët të ma subvencionojë shteti, 30%. Këta asë subvencionim nuk ka... Nëse nuk subvencionojët, jo, nuk... Ne jemi zero. Neve jemi më të falimentuar se kur nuk punonim.